Tam mandáte. Dhe Partia Socialdemokrate e udhëhequr atë kohë nga Tom Dosh, me 30.000 vota mori 3 mandate. Kjo është një padrejtësi ulërice e papranueshme, që do të thotë thyen çdo standard kushtetues dhe ndërkombëtar. Ajo që kërkojmë ne është që kjo të zgjidhet dhe mekanizmi për këtë gjithashtu përfshihet në mekanizmin e koalicionit që propozojmë ne, që duhet të rikthyer në kod zgjedhor. Partia Demokratike qëndron gjithashtu plotësisht për listat hapura në përputhje me standardin aplikuar nga shumica dërmuese e mbi 90% të vendeve që përdorin listat hapura. Jemi për standardin më të mirë dhe funksional që shumica dërmuese e shteteve europiane përdorin në këtë aspekt. Gjithashtu, çështja e dytë që thash, është kolona e dytë e rëndësishme, po edhe kjo ka lidhje me marrëveshjen e 5 qershorit, është që ne angazhohemi që nëpërmjet përmirësimit të kuadrit ligjor ekzistues dhe në mënyrë të veçantë forcimit kornizës ligjore penale, të trajtojmë rekomandimet përfundimtare dhe ato prioritare të OSB Odirit të përmbajtur në raportet e viteve 2021-2023. Janë rekomandime, siç e thash më herët, shumë të rënda, na duhet i trajtojmë, dhe duke qenë se ato po përshkallëzojnë në rëndesën e tyre, na duhet që këto të kalojnë, pra të kemi edhe dispozita të reja penale, ose të forcojmë dispozitat ekzistuese. Ndëshkimi të jetë më i fortë, ose të detajojmë edhe më mirë shkeljet në mënyrë me figura të reja specifike penale, në mënyrë që prokuroria, qoftë spaku apo prokuroria e zakonshme, mos të vinë rrotull dhe t'i hedhin hi sy shqiptarëve, duke bërë sikur hetojnë, por në fakt nuk bëjnë asgjë. Është pikrisht mos veprimi i këtyre dy prokurorive në lidhje me krimet zgjedhore. Shitblerja e votës që quhet korrupsion në periudhë është detyrë e spakut që nga viti 2020, 4 vite të shkuara. Dhe ju dini shumë mirë që asgjë nuk ka ndodhur. Dhe po ashtu prokurorisë së zakonshme që ka të gjitha veprat e tjera penale, presionin mbi zgjedhësit, çdo lloj shpërdorimi dhe abuzimi tjetër, ju dini shumë mirë që nuk ka. Nuk kanë bërë asgjë. Është pikrisht mos veprimi tyre që ka prodhuar perceptimin, ndjenjën e pandëshkueshmërisë që këta zyrtar të administratës që funksionojnë për llogarit Partisë Socialiste si sistem patronazhimi, vendosin me urdhër nga Edi Rama, ministrat e tij dhe nga gjithë hierarkia drejtuese e Partisë Socialiste, fillojnë bëjnë blejnë vota, por akoma keq blejnë dhe drejt vote, duke detyruar që të ndrojnë shtëpi. Pra ne sugjerojmë që përveç se ndryshimeve në kod zgjedhor që pengojnë përdorimin e burimeve shtetërore dhe përdorimin e pushtetit normativ të në favor të partisë në pushtet, shitblerjen e votës, cënimin e sekretit dhe lirisë votës dhe shkeljet e tjera që janë rekomanduar, pra me të ndryshime në kod zgjedhor, në kod penal apo në ligje tjera, të trajtojmë këtë aspekt. Gjithashtu, Partia Demokratike angazhohet të kontribuoj që në një kohë sa më të shkurtër të bëjë realitet votën e diasporës. Votën e gjithë shqiptarëve praktikisht. Ne dimë shumë mirë që censusi ka prodhuar të dhëna dramatike, por që Partia Socialiste i fsheh. Nuk i nxjerr me pretendime se baza e dhënave janë hakeruar apo çdo gjë bollë që mos tregojnë që tu në Shqipëri, Shqipëria është shpopulluar e përjetoi shumica zgjedhësve jashtë Shqipërisë. Sepse në momentin kur dhanë ato dhëna, ndërkohë vjen edhe një pikpyetje, pjesëmarrja në votim e lartë në zgjedhjet të shkuara, e përjetoi ditë qartë që ka pasur edhe mbushje kutish apo fenomene tjera kriminale. Si çfarë propozojmë ne? Aktualisht sistemi i përfshirë në kodin zgjedhor, pra kodi zgjedhor sot e lejon votën e diasporës. Por sistemi që imponoi Partia Socialiste në vitin 2020 është një sistem shumë i vështirë dhe i rëndë për diasporën. Aktualisht vetëm 18.000 vetë janë përzjedhur në mënyrë selektive nga mekanizmi shtetëror, sepse ta zjedhë duhet aplikojnë në përmjet sistemit i Albania. Partia Socialiste përdorë koordinatorët e diasporës që në fakt janë patronazhist të diasporës, janë zyrtarë politikë që i kanë dhënë funksion shtetëror për shfryzuar para në shtetit në mënyrë që të mbledhin votën e diasporës. Nga viti 2016 deri më sot që ekziston detyrimi për regjistrim janë regjistruar vetëm 18.000 vetë. Mjaftueshëm sa për të prishur rezultatin çdo qarku. Ne këtë nuk e pranojmë, e drejta votës duhet të jetë e hapur, e thjeshtë, e shpejtë
e mundshme për gjithë shqiptarët. Kush do të votojë duhet të ketë mundësinë të votojë. A bëhet kjo përpara zgjedhjeve vitit 2025? Sigurisht është e mundshme. Është rëndësishme që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mbas ndryshimeve që ne mund të propozojmë, të mos shihet, por të bëjë veprime me shpejtësi për të implementuar ato mekanizma. Pa filtrat Partisë Socialiste, pa filtrat qeveritar. Partia Demokratia angazhohet që të analizojë gjithashtu me seriozitet problematikat që u shfaqën në zgjedhjet e fundit për sa i përket procesit votimit elektronik, votimit dhe numrimit elektronik. Ju keni parë gjithë se si operatorët votonin përzgjedhësit. Kjo është vepër kriminale. Aktualisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka bërë asnjë kallëzim penal. Asnjë. Ndërkohë patronazhistët shërbyen si operator. Po ashtu kemi parë probleme të cilët krijojnë pikpyetje për mënyrën se si është menaxhuar ky aspekt. Zgjedhësi duhet të ketë të drejtën që të verifikojë me sy të lirë fletën e votimit që printohet nga sistemi. Nuk e ka patur këtë mundësi. Duhet të ketë të drejtën të anullojë votën kur kjo nuk i korrespondon asaj që i ka zgjedhur në ekran. Edhe kjo është hequr në zgjedhjet e fundit. Nuk ka një audit ndërkombëtar të pavarur që verifikon. Pra, në fund fare, ndërkohë duhet arrijet një konkluzion. Një sistem i cili mund sjell avancime shumë të mëdha në standardin zgjedhor, duhet që të jetë i sigur dhe i besueshëm dhe më pas të merret një vendim. Nëse do të vazhdohet më tej duke shtrirë në gjithë vendin, me ndikim edhe në aspekte të tjera siç është administrata zgjedhore e tjerë, apo të merret një vendim tjetër. Për këtë ne duhet të kemi